erdhi i furishëm nga deti dhe ngriti gjithçka në ajër pamje të frikshme nga tornadoja në Itali. Një tornado mori përpara gjithçka pasdite e djeshme në bregdetin e Guardia Piemonteze në Cosenza të Italisë. Era e fortë erdhi nga deti dhe krahas dalgëve goditi i furishëm bregun, duke hedhur në ajër çadra dhe shezlong që gjendeshin në breg. Një numër i madh pushuesi ishu ngritën të papërgatitur nga tornadoja, duke pësuar edhe dëmtime të vogla fizike për shkak të sendeve që u hodhën në ajër. Pavarësisht paralajmërimeve, shumë pushues zgjodhën të rinin në breg të detit për të fiksuar me celularin e tyre tornadon, por kjo nuk rezultoi një eksperiencë mirë. Edhe në vendin ton, meteorologët kanë parashikuar që fundjava do të shoqërohet me shira të rëmbyeshëm erë dhe shkarkesa elektrike.